Mi mbroma, unë jam Arlin Disa, ky është special report në ABC News, të cilin do të nisim me njëherë me ngjarjen që ka tronditur opinionin gjatë ditës së sotme, vrasja një 50-vjeçari i zbuluar tashmë në qytetin e Durrësit, ka sjell zhvillime të tjera gjatë pas ditës së sotme. Fillimisht ka qenë vajza e tij e cila ka marrë përsipër autorsinë e ngjarjes, ndërsa vetëm pak minuta më herët policia ka lëshuar një flet arresti edhe për vëllain e saj më të madh, pra le të themi shkojmë drejt një zbardhje të mëtejshme apo totale të gjithë kësaj ngjarje, janë disa persona me sa duket të përfshirë në të detajet, do t'i marrim tani në një komunikim të drejtë për drejtë. Kolegu Leonida Musa ka sjell detaje gjatë gjithë ditës, ndërkohë sqaroi që pritet edhe një deklarat nga drejtoria e policisë Durrësit, por deri atëherë do të komunikojmë me Leonidën. Mirëmbrëma Leonida. Atëherë janë dy të arrestuar, deri më tani në lidhe me ngjarjen, apo jo, çfarë mund të themi më tej, pra duke qenë se pritet edhe një deklaratë e policisë? Në broma, në fakt, policia e Durrësit tashmë pritet të dalin një deklaratë për shkrim, do të jetë konkretisht drejtori i policisë të Durrësit, zoti Skënder Hita, i cili do të japë detajet më tejshme për sa i përket kësaj ngjarje të rëndë që tronditi mbar opinionin publik për gjatë ditës së sotme. Deri në këtë moment po flasim, sipas informacioneve nga policia e Durrësit, janë prerë 28 arreste, ai i 19 vjeçares Gjerta Meta dhe i vllajt saj 25 vjeçar Hysen Meta, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vrarë dhe kanë groposur babain e tyre, i cili u mbajt i trupi të cilit u mbajt i fshehur për rreth 10 deri në 12 ditë derisa policia bëri të mundur zbulimin e kësaj ngjarje të rëndë. Sipas informacioneve që vijnë nga policia e Durrësit, pothuajse gjithë familja është e përfshirë në këtë ngjarje makabër, por do të jenë detajet e policisë dhe konkretisht do të jetë drejtori i policisë Skënder Hita, i cili vetëm pak çaste më vonë do të japi një deklaratë të gjatë për shtyp rreth kësaj ngjarje të randalimit. Leonida, a të kuptojmë më qartë detajet, pra bëhet fjalë për njërin nga vlezrit, pra fëmijët e familjes janë tre, për ta saktësuar është vajza që fillimisht ka pranuar autorsin, njëri nga vlezrit e saj, pra më i madhi, cilin pak më herët kemi raportuar se është arrestuar, po ndërkohë ka një tjetër flet arresti, të sqarojmë diçka më shumë. Në djenin time janë vetëm 28 arreste në dërnë në të momente që po flasim, i vajzës 19 vjeqare dhe i vlajtë matë 25 vjeqare. Por, si pas informacioneve që unë kam, janë të përfshirë edhe pjesëtarët e tjerë të familjes në këtë krim, që kam përshtypjen do të pritën edhe të tjera flet arreste. Me gjithë, pak qasë më vonë do të dalin një deklaratë të shtypë drejtori policisë, i cili do të përmbyllin një farë mënyre komplet hetimin e kësa njari dhe do të dalin edhe fajtorët e saj. Pra, bëhet fjalë për një përfshirje të pothuajse të gjithë familjes, apo jo, nëse do të ketë flet arreste të tjerë dhe dyshimet janë në këtë rrugë, apo jo. Pra, të sjellim edhe pak sfondin e kësaj ngjarje, duke marrë parasysh dhe deklaratat që 19 vjeçari ka dhënë. Po, në fakt, 19 vjeçari vazhdon të qëndrojë deklaratës së parë, duke ripohuar në polici se e ka kryer e vetë me këtë krim, pasi babai do ta martonte me një djalë nga zona e Ishmit, i cili është emigrant në Itali. Këtë fejes ajo nuk e ka dashur dhe për këtë arsye ka ndërmarrë këtë akt duke vrarë babain e saj. Ajo ka shkuar edhe më tej duke deklaruar se gjithçka ka kryer vetë. E qartë, Leonida, më njoftojnë që deklarata e shefit policisë Durrësit ka nisur, ndiqim për të kuptuar më shumë detaje nga kjo ngjarje. Më njëherë është ngritur grupi posaçëm në drejtimin e prokurorisë, ku vijuan hetimet dhe kërkimet, ku hodhën pistat e hetimit për këtë ngjarje, për të zbuluar motivin pse ishte zhdukur 50 vjeçar. Nga intensiteti gjithë veprimeve hetimore, u arrit të konkludonin se në datë 22 shkurt nuk kishin të bëni më me një zhdukje personi, por kishin të bëni me një krimin e rëndë të vrasjes në familje. Në datë 22 shkurt, nga tërësia e gjithë veprimeve, u arrit që të gjendet edhe trupi viktimës, i cili ishte i varrosur në ambientet e brendshme të banesës së viktimës dhe u krye zhvarrimi i tij
u transportua në institutin e mjekësisë ligjore dhe pas ekspertizës mjekësisë ligjore u arrit dhe u konkluduar se viktima është vrarë me armë zjarri. Veprimet hetimore vazhduan me intensitet të lartë gjatë gjithë këtij 24 orëshi të fundit dhe nga gjithë provat e siguruara në të gjithë veprimet e timore nga ato proaktive dhe gjithë veprimet e tjera policore, u arrit që të gjendeshin provat dhe të arrestojnë në flagrancë pjesëtarët e familjes, shtetasin Hysen me 24 vjeç, shtetasin me iniciale HM 19 vjeçe, të dy fëmijë të viktimës, të cilët kanë qenë bashkëautor në këtë krim të rënd. Dhe aktualisht ndodhen të arrestuar për veprën penale rastin për shkak të marrëdhënieve familjare. Është arrestuar edhe djali tjetër i viktimës, shtetasi Amaril Domena, 22 vjeç, i cili me veprimet e tij aktive kanë ndihmuar si dhe hetohet në gjendje të lirë edhe bashkëshortja e tij ose nëna e tre fëmijëve, Blerina Meta, 49 vjeçe, për veprën penale veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Siç e keni parë, edhe sot në gjithë veprimet tona hetimore, policia ka qenë fokusuar te vendi i ngjarjes, ku nga gjithë veprimet e kryera aty, nga dinamika e ndodhjes së këtij krimi, rezultoi se vrasja ka ndodhur në ambientet e brendshme të banesës, në një prej dhomave të banesës dhe më pas trupi i viktimës është transportuar dhe varrosur në ambientet e jashtme dhe pikërisht në kasollin që ndodhej aty afër. Gjatë këtyre veprimeve në banesë është arritur të gjendet edhe një predhë e armës zjarrit me të cilët ishte kryer krimi. Janë gjetur pjesë të armëve tjera të armëve zjarrit Kalashnikov, është sekuestruar municion luftarak, tesha dhe veshje të tjera që janë përdorur në kryerjen e këtij krimi, që do të gjitha këto do i nënshtrohen analizave të mbështeshme laboratorike kriminalistike. Gjithsesi, në tërësinë e gjithë veprimeve që kemi kryer, pas një pune voluminoze, u arrit që të gjendet dhe arma e krimit, pistoleta me të cilën ishte kryer kjo ngjarje, një armë zjarri model 54 në një zonë moçalore në vendin e quajtur Baskat në afërsi të banesës së dyre. Shtetasit e përfshirë në këtë ngjarje të rënd kanë deklaruar se motivi i vrasjes kanë qenë konfliktet e vazhdueshme familjare që kanë pasur dhe nxitja prej babait prej një periudhe kohë që vajza të fejohej me një person pa dëshirën e saj. Të gjitha materialet janë dërguar pranë prokurorisë së rrethit bryqësor Durrës dhe vazhdojnë veprimet e tjera në mënyrë shumë intensive me qëllim që të përcaktojmë të gjithë personat e tjerë nëse ka të përfshirë të implikuar dhe çdo rrethant të mundshme të këtij krimi. Si arriti të ka shkruar? Nga gjithë veprimet e timore që janë kryer, rezulton se djali i familjes ka kryer çitje dhe ka qenë i ekzekutori të saj i ngjarjes së rënd. Çfarë roli ka pasur 19 vjeçaria e cila ka marrë përsipër te krimin? Këto janë dhe pjesë e hetimeve të mëvoshme, nuk mund t'i jap të gjitha për arsye edhe të sekretit hetimor dhe djeshmërisë që ka kjo ngjarje, por edhe 19 vjeçaria ka qenë e përfshirë në këtë ngjarje dhe dihet që arsyeja ka qenë konflikti që kjo dhe pjesëtarët e tjerë familjes ka pasur me babain për shkak të tij. Si shkoi policia në këto dyshime? Si arriti ta zbuloni nga një denoncim për zhdukje ndërkohë që përballen me një vrasje brenda familjes? Kush ishte indicia e parë që shkua deri aty? Siç ta thash, në momentin që ne kemi marrë këtë dhënë të kallëzim, kemi pasur ngritur ndryshimet tona, ngritur pistat e primore, informacionet policore që ne siguruam në zonë, ku morëm të dhënat plota për viktimën, në bënd të dyshonim se nuk ishte një zhdukje ose një humbje rastësishme, që ishte person që humbiste kontaktet kaq pëllaj me familjen, por pa tjetër që kishim të bënim ndoshta me diçka tjetër në rast i konkret me një krim të rëndë si që ishte krim.
A ishte një planifikuar apo ka qenë një konflikt që nisi për një shenjë të çastit? Nuk është një konflikt i çastit, është një ngjarje që të dy familjet e kanë menduar dhe e kanë kryer të dy së bashku. A ka pasur një tarë në zjarr? Ka familje që janë konfliktuar në ngjarje? Po vazhdojnë ndërtimet, siç u thash, edhe do të kemi ndoshta një. Për sa i përket armës së zjarrit, ishte armë me leje, pa leje? Jo. Ai ska qenë person që të ketë qenë autorizuar. Vetor është armë pa leje dhe drejtori pjesëtarë të tjerë të familjes kanë qenë të pranishëm në momentet e ngjarjes dhe kanë fjalën për djalin e bokut dhe djalin. Nëse do ishin të pranishëm dhe do kishin veprime aktive dhe ata do ishin arrestuar për këto vepra, por ne cilësova që në rolet e tyre dhe gjithë pozicionin e tyre që kanë pasur në këtë ngjarje. Urim, a keni bërë një punë të brendshme? E ka pranuar ekzekutori akuzën? Po, e ka pranuar edhe ekzekutori akuzën. Janë vendosur të gjithë autorët në pozita pohuse të këtij krimi të rënd, dhe se cili ka shpjeguar rolin e tij dhe çka ka ndodhur me të gjithë. Nuk ndodh që i vëllai po merr përsipër ashtu sikur se mori motra, ka prova shkencore që vërtetojnë që është ai pikërisht që ka qelluar, sepse më herët ishte motra që thonte që ka qelluar, ndërkohë është i vëllai. Motra në momentin e parë, siç u dha mjaftimin dhe për shkak të ngjarjes sensitive, e kishte pranuar që e kam kryer unë këtë krim të rënd, por hetimet e thelluara, intensiteti i gjithë veprimeve tona, puna e palodhur e të gjithë sektorit të hetimit të krimeve të rënda, çoi dhe në zbulimin e autorëve të tjerë të përfshirë. Fakti që motra ndoshta në momentin e parë e mori autorsinë për të larguar vëmendjen nga vëllezër, nuk bëri që ne të mos vazhdonim me të hetimet dhe ta mbyllim sukses të hetimit. Të vështirë. Kemi një orë të rëndë kur ka ndodhur gjatë ditës, në mbrëmje, në orën e krimit, nëse gjithmonë e kemi orën e vrasjes gjatë ditës, në mbrëmje është data 13 apo me herë denoncimi? Atëre. Është vërtetuar nga ekspertizë ligjore. Është vërtetuar nga mjekësia ligjore se pasi trupi kishte arritur në fazë dekompozimi dhe data e vrasjes është data 10, momenti kur është dukur edhe 10 shkurt, momenti kur është dukur personi dhe ka kryer vrasjen në orën e drekës. A roli vllajt të vogël në familje cili ishte? Ose nuk ka marrë pjesë në krim, ai ka fshehur? Ka fshehur të fomën dhe ka mundur të bërë mundjen e fshehjes së tij, varrimin pranë. Po varrimin pranë ka fomën së. Faleminderit. Mirë, kuptojmë më shumë, tashmë, le të themi ka pothuajse një përmbysje të gjithë ngjarjes nga ç'është raportuar që prej para ditës së sotme, janë pothuajse e gjithë familja e përfshirë sipas asaj që drejtuesi i policisë Durrësit Skënder Hita tha në këtë komunikim me gazetarët, janë të arrestuar të tre fëmijët e 50 vjeçarit që është gjetur i pajetë tashmë, ndryshe nga ç'ishte pranuar nga vajza 19 vjeçare, ekzekutimin e babait e ka bërë djali i madh, i cili është po ashtu i arrestuar, ai e ka pranuar, le të themi, aktin, ekzekutimin me armë zjarri, një pistolet model 54, siç thotë drejtuesi i policisë, gjithashtu edhe bashkëshortja e tij e 50 vjeçarit po hetohet në gjendje të lirë. Pra, duket se kemi një përfshirje të gjithë familjes kundër babait për të ekzekutuar një, le të themi, veprim të mirë menduar për ta vrarë atë. Do të vijmë të flasim për ngjarjen, fatojmë softa më bashkohet në program, një ish drejtues i lartë i policisë së shtetit me besoj me eksperiencë në ngjarje të tilla për të na thënë diçka më shumë lidhje me detajet e saj, sepse kishim një ngjarje ndryshe të formuar gjatë paradites dhe tashmë kuptojmë që ka qenë e përfshirë e gjithë familja. Softa mi mbroma, faleminderit që jemi program. Që nga detajet e para, dyshimet tuaja si ekspert i fushës të cilat ishin, pra vajza 19 vjeç pranoi fajin, bëri një përshkrim të le të themi situatës të dhunës, si që është ajo psikologjike, pra të gjithë situatës emocionale që përshkruan të vion të prej kohësh në këtë familje dhe mori përsi për ekzekutimin e babait. Ju kishit dyshime kur dëgjuat deklaratat? Unë kam bërë një analizë time gjatë ditës sotme, ku kam thënë që një vajzë 19 vjeçare që mund të përdor pistoletën duhet të ketë një rritë saj.
do të thotë duhet të di ta njohë armën, të di të bëj mbushjen, të heq siguresën, të marrë vijën e shënimit dhe të ketë qetësinë e duhur për të realizuar. Fakti që ajo kërkonte të interpretonte me atë lloj qetësie, pavarësisht se ishte babai dhe ngjarja që ka ndodhur është e krahasuar si ai që ka bërë aksidentin dhe ai që flet për aksident. Pra frikën e një ai që ka bërë aksident dhe jo ai që flet për një aksident. E njëjta gjë është edhe me psikologjinë apo anën emocionale që ndjen dikush që ka realizuar një krim. Pra ajo nuk është vrasësia e drejtë për drejtë që ka përdorur armën, por unë po e theksoj që as motivi që ajo nxori apo motivi që vazhdon të thotë dhe personi i dyshuar që ka përdorur armën pra djali i familjes, përsëri nuk është motivi i vërtet. Unë mendoj që babai i tyre mund të di diçka më shumë përveç konflikteve, të që mund të kenë qenë pjesë i çdo konflikt brenda familjeve shqiptare. Rasti në fjalë do të thotë që kërkon një analizë të thelluar. Fakti që u gjet arma është një përgëzim, po e quajmë për një punë të mirë të bërë nga policia e shtetit dhe në veçanti nga drejtoria vendore e policisë së Durrësit për kohën, mënyrën dhe avancimin e hetimeve apo avancimin e mbledhjes dhe grumbullimit të fakteve, të cilët do të jenë për të vënë përpara përgjegjësisë dhe për ta çuar në gjykatë autorin e dyshuar. Është një moment që kërkonte këtë lloj analize, që po them, sikurse është rasti që personi në moshën që ka vajza 19-vjeçare nuk mund të realizonte vrasjen, të transportonte viktimën, të bënte hapin e grobës, mbylljen e grobës, largimin e mjetit dhe të fshit të mblidhë dhe gëzhojat dhe të kishte mundësi të pastronte vendin e ngjarjes duke pasur po të njëjtën qetësi duke thënë që jam i lumtur që realizova këtë vrasje sepse ai donte të më fejonte etj etj. Të gjitha këto janë një alibi për fshehur të vërtetën dhe motive të vërteta të kësaj vrasje makabër brenda kësaj familje. Dhe nëse janë të mjaftueshëm vetëm pjesëtarët e një familje bashkëpunëtor apo kemi edhe bashkëpunëtor të tjerë që janë nga jashtë. Shyrja e armës do të jetë mundësia për të parë nëse kjo armë është përdorur edhe në raste të tjera, në atentate, vrasje apo aktivitete të tjera kriminale, gjë që do ta thellojë edhe më shumë, po themi atë që dyshimet me se dhe për çfarë ka qenë motivi i vërtet i vrasjes së babait të tyre. E qartë. Softa të falenderoj, kemi një zaurim të kohës për shkak të deklaratës nga shefi policisë në Durrës, ju linit hapur edhe përfshirjen e personave të tjerë jashtë familjes siç po ju dëgjoj. Megjithatë do të presim për të kuptuar se çfarë do të nxjerrin hetimet e mëtejshme të policisë së Durrësit. Faleminderit për mendimin tuaj dhe që u bët pjesë në program, por ndërkohë një përsëri për ngjarjen kam në komunikim Manolita Hidën, psikologe, pjesë e urdhrit psikologut për të na dhënë një shpjegim tjetër mbi arsyet se të cilat kanë çuar në këtë ngjarje ku siç thot policia e Durrësit ka përfshirë pothuajse të paktën deri në këto momente të gjithë familjes. Janë tre fëmijët e viktimës të arrestuar tashmë dhe bashkëshortja në hetim në gjendje të lirë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ka një formë ndryshe nga çfarë u raportua gjatë paraditës në lidhje me ngjarjen. Vajza 19 vjeçare u arrestua e para, pranoi fajsinë, bëri dhe një përshkrim të arsyeve dhe të atmosferës që mbizotronte në familjen e tyre, po e citoi disi, ajo përveç faktit që ka marrë përsipër ekzekutimin e babait, pra vrasjen e tij, thoshte që mami dhe ne nuk kemi folur kurrë në familje, gjithçka për gjithçka fliste dhe vendoste babai, nuk na pyeste kurrë çfarë dëshironim kur mori vendimin për martesën time, aty erdhi fundi, pra e ka vendosur këtu pikën kulmore të le të themi psikologjisë të gjithë familjes dhe tashmë kemi djalin e madh familjes që ka pranuar ekzekutimin e babait, por tashmë janë të tre fëmijët të arrestuar. Ju çfarë analize i keni bërë gjithë kësaj ngjarje? Pra, ka patur detaje që kanë ardhur që nga paradita e deri më tani me këtë deklaratë policisë. Atëherë duhet të kemi parasysh në rastet në të cilat ne kemi
të bëjmë e krime brënda familjes dhe veçanërisht në pjesën e vrasjes së babajt, bëhet një analizat e luar e shkaqe vetë njërjes. Më spari, bëhet një përcaktim e asajt se kjo vrasje ka ardhur se rezultati dhunës e ushtruar brënda familjes, kemi të bëjmë një vrasje cita vjenë se rezultati problematikave të shëndetit mendor brënda familjes, apo është një vrasje me qëllime përfitimi ekonomik, monetar, apo çdo gjë tjetër e cila lidhet pikërisht me pjesën e përfitimeve. Deri më tani, të dhënat sugjerojnë që kemi të bëjmë një vrasje e cila ka ardhur si rezultat i dhunës. Mirë, po kjo është versioni i vetëm i njërës palë. Versionin e palës tjetër ne nuk do ta dim dot kurrë sepse normalisht kemi një histori me vrasje brenda dhe pala tjetër automatikisht është nuk mundet të thot dot versionin e vet. Ndaj është arritshme sipas jush pra në gjykimin e një eksperti që specialistët e policisë të nxjerrin diçka më shumë nëse le të themi versioni i tyre deri tani ishim mund të mos jetë i vërtet? Absolutisht që po. Punojësit e policisë janë të stërvitur, janë të trajnuar për të kuptuar në lidhje me ngjarjet dhe për të bërë ballafaqimin e dëshmive dhe atyre se çfarë është nga pjesa e familjarëve. Kështu që kjo është një pjesë e cila normalisht do të kalohet në sit nga ana e policisë së shtetit dhe atyre të cilët kanë përsipër pjesën e hetimit, pra pjesën e prokurorisë dhe pjesën e OPG-ve. E qartë. Çfarë rasti është ky? Pra është mjafton ditës që të gjithë anëtarët, pothuajse të gjithë familjet të kundërvihet ndaj babait. Pra çfarë përshkrimi mund t'i bëjmë? Si kundër citova pak më herët, të gjitha rrëfimet e familjarëve të cilët deri tani janë një pjesë e mirë për tyre janë në statusin e të akuzuarit, na çojnë drejt një familje në cilën babai ka pasur një autoritet absolut. Pra, si pas tyre, vrasja ka ardhur e motivuar si rezultat i pjesës autoritetit prindëror brënda familjes, dhe në të tilla situata pretendohet që babai ka pas të drejtën e vetos në çdo vendim dhe në thënien e fjalës së fundit. Pra, nuk është marrë në konsiderata ajo çka familjarët mund të kenë menduar, familja mund të ketë menduar, apo fëmijët mund të kenë menduar. Çdo gjë është servirur e gatshme nga ana e babait, të paktën sipas asaj çka familja deklaron, fëmijët deklarojnë. Pra, kemi të bëjmë me një baba i cili në tipologjinë e prindërimit të tij ka zgjedhur pjesën e stilit të prindërimit autoritar. Çka është ajo çka unë citova pak më tej. Pra, ai vendos për çdo gjë dhe merr vendime për çdo gjë pa marr parasysh mendimin e pjesëtarëve të tjerë të familjes së tij. Falenderoj për dhënien e një mendimi nga pozicioni i psikologut. Ishim me Manolita Hidën në këtë pjesë të fundit të Special Report. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Socialistët akuzojnë Bashën si frikacak dhe inatçor lidhur me qëndrimin që ai mbajti ndaj amnistisë penale. Ulsi Manja thotë se Basha njëherë premtoi votat, pastaj u zhduk nga kuvendi pa votuar fare. Ministri i Drejtësisë thotë se Lulzim Basha u tregua aq i vogël sa kërkonte të amnistonte vetëm protestuesit deri në vitin 2020 dhe jo ata më pas, pasi kjo përkon me periudhën kur ai humbi kontrollin e Partisë Demokratike. Nga Vlora, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tregon të vërtetën e amnistisë për zyrtarë të lartë dhe ata të korruptuar. Bëhet fjalë për ulje dënimi, jo për amnisti nga dënimi. Janë dy koncepte juridike të ndryshme dhe ata që janë juristë më kuptojnë. Këtë bëri Komisioni i Ligjeve, por kjo nuk mund të jetë shkak për të thënë s'ka amnisti. Majoranca është e hapur për negociata, brenda seancës plenare, por pa cënuar thelbin e amnistisë. Por kjo nuk përjashton mundësinë që në një moment kur të sigurohet numri i nevojshëm i votave të futet rrendin e ditë. Bashën dhe grupin e tij etiketon si të friksuar për të votuar. Ka edhe një grupim tjetër pastaj që bën sikur vjen në parlament, po dhe ata shohin pjesën tjetër dhe kanë hallin se kush do ta thyjë pari bojkotin për t'u kthyer normalitetit seancës do të quhet tradhtari. Ministri Manja vuri në dukje edhe një detaj tjetër nga propozimi zyrtar i PD-së së Bashës, që i kategorizon protestuesit e opozitës në të tijët dhe në të Berishës. Kjo opozit nuk e ka dhe hallin e protestuesve, si ju e patë që Lulzim Basha ka sjellë sa amendamente në komision dhe thot të amnistojmë protestuesit 2018-2020 dhe jo protestuesit e tjerë.
Po këto që protestuan mbas 2020-s, këto të 8 janari që vajtën ke godina e PD-s, këto të rithemelimit, dhe që protestuan në mënyrë të paligjshme kundra lulzimit atje, këto të mos i amnistojmë ne. Teksa shpreson të marrë votat e kolegëve në kuvend, Manja, Rrëfen dhe Prapaskinat. Në tavolina thonë, zoti ministër, ne do të votojmë amnistin, dhe sa dalin para medjave, dalin të vesi i gënjeshtrës. Mbrim në fund të hapësirës informative këtu, ndërkohë tek abcnews.al faqja jonë e internetit gjeni detaje nga zhvillimet e tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Pas një hapësire të shkurtër vjen Ertan Prifti me Sport Center. Bashkë miru pafshim.